Dashuria e Luizelit për Kiaratiton, si pas këngtarit, ka lindur që më 24 djetor 2022, nata kur u bë pjesë e spektaklit. Si pas Luizit, atë nata ju dashurua me shikim të parë me moderatorën të cilin e cilëson si femër më të bukur që ja kam parë sytë. Lidhja atyre nuk nisi me njëherë, për u desh të kalon të një muaj që ata të dy të ishin qift. Dasma atyre u bë brenda shtëpisë e duket se e kam premtuar edhe një jashtë saj. Por para dasmës së vërtet, Luizi ka vendosur ta gdhënë në trup diçka që i përket Kiarës, firmën e saj. Këtë dëshirë, ai ja kërkoi tatuazhistit, i cili hyri brenda shtëpisë për t'u bërë tatuazhe banorëve. Kam 2 muaj që e kërkoj, dua tatuazh. Këta më vonuan, nuk e kuptoj pse. Ja tani i rat pikës, vëllai i madh të hëngsha zemrën.